Përshëndetje, në sa ora i zgjusët? Pas dorës, më thënë. Përshëndetje, jo më zgjunë 10 se kom pas punë në fakultet. I hershëm, me gjitha të se unë e Monika menduam që ende ju tu ke u zgju për këtë lidhje direkte. Si shkoj dorës, ma për Big Brother të kemi kontaktu, por Monika e nisi në këtë formë bisedën, kështu që e kemi pa që edhe ti ke qenë. Si ishte edhe dorës, ma po edhe mu bashku sërish me ish banorët e Big Brother në një dosëm. Dosma ka qenë fenomenale, pikrisht për shkak të ribashkimit, normal që është gëzim edhe për ata që jenë martu. Po edhe në atë fund që e në kohën aty këna kalu shumë mirë, në kish marë malli, shumicën me i po, për ty në shumicën e po kretë që e kumë po, më kish marë malli mi po, se nuk e di pak vetë a kretë kanë mungu, po u ka një patë atmosferë shumë e mirë, bashkë jem knasë dhe si jem konë si vjetën e për dosma bëmë, kështu që kam pas nevojë për dosëm. Një dorësëm pak ma e vonshme, se zakonisht i kemi kryesisht dorësmat verës, pak ma e vonshme, po ju ribashkoj bashkë për para momentit kur po nisë edicioni i tretë, gjë e cila besoj po i bua në ethe ata të cilët do të hynë këtë vetë në shtëpi. Qysh ka qenë besi kretë kjo periudhë pas daljes për ty? Qysh ka ndiku ndoshta edhe në aspektin emocional, në aspektin financiar, në aspektin e famës? Qysh ka ndiku kjo periudhë post Big Brother? Normal ndikimi për fatë mirësisht në se cilën aspekt u konë pozitiv edhe më shumë se Bigi u konë mrena një farë trajnimi një abu vetit kështu edhe me i vërtetu dësane që a i ka njëri a i ka për një mes, se të sfidojnë së të në i bitë mrena. Për nëryshe komplet që një ovë jem të mënof që jem të hi mrena, se ko u konë e njëjtë, pra përsisht do të e njëjtë, edhe gjithë të menej që këmë hi më rana. Lajmet po dalin krejtë kohën, apo të mundon, apo po tjep një lojnë gazlimi kjo, qëfar ndjenja po ki? Po, përdo, ma shumë është që është që pëmdohet mu që këmë hi vetë. Ku jetë të shku besi, se po të shrojmë që jenë makinë, ku po shkanë? Tu krypun për besi, jo prova, jo sene, që këtë kërgja, këtë kërgja ta edhe smujta me konë fizikisht, sa mirë që i kemi këtë teknologjit e mundshme që na bashkojnë në kohën tonë. Më të regoj, jetë në ndonjë shfaqje, se the në prova? Po, kemi fillu projekte të reja, ta është në teatri në Avdë Shasoni. Jena më pak tu përgadit për mja njësë prova. Po, kom prova dhe për seriale, për kështot, mas nejtë tani qëtu angazhime pak ma... Apo nga blokë, po për nëryshe mirë teknologjia shumë mirë, së ko kanë djenje mirë, se më lirë direkt kurme. Besi, të regom diqka, po zbulujem diqka, po jo, të kemi pa shumë këto kohët e fundit në koridoret e Klan Kosovës. Do të bësh pjesë e ekipit tonë, e shtëpis tonë me djale, apo pse je duke artë ka shpesh në Klan Kosova? Po mali më ka marë, të më të drejtë. Më duke që ka diqka më shumë? Nuk e di saksisht është ka kompozit disa biseda, po nuk e di saksisht që ka mu bo.